krimi në familje ka marrë një tjetër jetë. Viktimë e tij ka mbetur një grua e masakruar në shtëpinë e saj nga burri me të cilin jetonte prej vitesh. Nafije Zhlima ka mbetur viktimë goditjeve të shumta me thikë të bashkëshortit të saj 40 vjeçar, Shpëtim Zhlima. Krimi ka ndodhur në këtë shtëpi në periferi të Tiranës në Laknas. Rreth orës 2 pas mesnatë, 40 vjeçari i kthyer në gjendje të derur në shtëpi e ka qelluar gruan e tij pa asnjë motiv, siç rezulton deri tani nga hetimet që po zhvillohen mbi këtë ngjarje të rëndë. E ka goditur atë në qafë dhe më pas ka tentuar t'i jap fund edhe vetes, duke u plagosur lehtë. Thirrjet e gruas për ndihmë kanë alarmuar fqinjet e pak të kësaj zone të largët, por ata kanë mbërritur në shtëpinë e Shpëtim Zhlimës kur kishte përfunduar gjithçka. Në pak minuta kanë ardhur edhe forcat e rendit që kanë prangosur 40 vjeçarin ende në gjendje të dehur. Sot në Laknas askush nuk ka pranuar ta komentojë këtë histori përpara kamerave. Disa prej banorëve flasin për një familje me probleme, të ardhura kryesisht nga përdorimi i përditshëm i alkoolit nga 40 vjeçari Zhlima.